Në masa të repta sigurie e rrethuar me forca të shumta policie, por edhe me prezencë të përfaqësuesve të ambasadës amerikane, gjykata e apelit shqyrtoi sot në themel vendimin për vulën e EPD-s. Gjykata e trajtoi çështjen në themel duke rrëzuar kërkesën e përfaqësuesit ligjor të Sali Berishës që të mos njehej fare si pal në proces grupimi Enkeleda Libejajt. Përfaqësuesi ligjor Enkeleda Libejajt kërkoi rrëzimin e vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri që i dha të drejtë Sali Berishës, duke njohur kuvendin e këtij të fundit në dhjetor 2021, por ende nuk kemi vendim final pasi çështja do të vazhdojë të trajtohet në shkallët e gjyqësorit dhe derisa të ketë vendim të formës së prerë, vula e Partisë Demokratike i mbetet grupit legjitim në ndrejtimin e Enkeleda Libejajt. E kjo nuk donte shumë mend për të kuptuar pasi në gjykatë u pam përfaqësues të ambasadës amerikane për të siguruar që të mos vijeshin në zbatim pazaret e Berishës me Ramën. Non grata nuk ja doli dotë tani nëse do të hyjë në zgjedhje do duhet i lutet Ilirmetës për të futur kandidatët e tij me logon e Partisë së Lirisë ose nëse bojkoton do të bëjë më mirë sepse humbjen do ta ketë me siguri më të thellë. Tashmë grupimi i Partisë Demokratike me në krye Enkeleda Libejajt do të ecë përpara me më shumë shanse për të mposhtur Edi Ramën dhe për të ardhur në pushtet. Edhe të tjerët që i krehen bishtin Sali Berishës gjithë këto kohë do bënin mirë të bashkoheshin, sepse janë të humbur me 100% tani më. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.